Nga ana tjetër, sa borx i janë komunës, qofshin ata qytetarë, qofshin ato bizneses, edhe kjo është një handicap që nuk kanë arritur të mblidhen paratë që qytetarët apo personat juridik janë detyruar komunës, që ndoshta do shluente një pjesë të mirë të borxhit aktual. Te kjo pjesë është më shumë, them, përderisa te pjesë e parë, problemi që ndronë edhe në nivelin e borxhit, për edhe projektet infrastrukturore cilat janë realizuar dhe cilat jo gjithmonë kanë zgjidhur problemet e qytetarëve dhe kanë kryuar një mirëqenje më të mirë të qytetarëve. Te pjesë e vjeljes e taksave nga qytetarët, veshmë kemi një cash menaxhim ekstrem. Pra, komunet e Tovës Leqen nuk a qene interesuar që të bëj vjeljen permanente të taksave vjetore dhe atyre tjerave, ajo nuk a qene interesuar edhe të bëj përcaktimin e bazës tatimore. Pra, kemi një bazë tatimore për biznese dhe qytetarët e cila ka qenë dikund para 15-20 viteve përcaktuar. Duke pasur parasysh dinamikën me cilën është zhvilluar të Tova këto 15 vite të fundit, pra ne mund të imaginojmë se sa i është bërë dëm buxhetit komunës dhe financave publike të komunës të Tovës me atë që nuk ka pasur një azhurim të të dhënave të pronave të qytetarëve dhe bizneseve. Pra, kemi një situatë kur nuk mund të flasim vetëm për atë se sa qytetarët kanë qenë të them ndërgjeshëm për pagimin e... Mirë, dhe është gjitha kjo përkthehet në një keqë edukim kundrejt qytetarëve. Sigurisht, pra, kur institucioni nuk është interesuar që të bëj vjeljen e taksave me cilat ai do duhet të ofroj shërbimet të qytetarët, ne kemi një situatë kur qytetari nuk e merë shërbimin dhe nuk paguan taksën dhe i komunës dhe kriot një vedje, një kultur që, okej, une jetoj në një qytet, në një zonë urbane, por jetoj me kushtet e një fshati, pra të një zonë të thellë malore, ku ne nuk i kemi këtu obligime dhe këto shërbimet të cilat duhet të na ofrohen në një zonë urbane. Nuk ndjen që është shërbyer për të bërë një pagesë. Po sigurisht, pra dhe në këtë drejtim, pra ne mundohemi që paralel të ecim të gjitha proceset, edhe procesin e krijimit të kushteve më të mira sa i përket shërbimeve që i ofrojnë ndërmarrjet komunale dhe ne si komunë në aspekt të planit urban dhe rregullimit urban dhe gjitha çështjeve tjera, por një herësh edhe sa i përket vjeljes së taksave dhe them gjithë asaj që ka të bëjë me një menaxhim dhe konsolidim financiar. Në këtë pjesë atë të cilën ne kemi konstatuar, pra komunës së Tetovës për një periudhë 5 vjeçare, pra qytetarit i kanë pasur një borxh qytetar sigurisht dhe bizneset prej 5 milion eurove. Pra vetëm nga ajo që komuna nuk ka qenë interesuar, ne kemi nisur procesin e informimit të qytetarëve, jemi të kujdesshëm në këtë drejtim, nuk kemi shkuar drejt për së drejti në bllokim të llogarive të bizneseve dhe të familjeve. I keni lënë një herë në ndërgjegjen e tyre, një hapësirë dhe në ndërgjegjen e tyre dhe sigurisht në fazën që vjen ne do të jemi të detyruar që po besojmë që edhe këtë muaj do të kenë hapësir ata që të them të kenë vetëdijen e lartë qytetare, sepse të jetosh në një zonë urbane, në një qytet sigurisht, ka edhe përparësit, po kemi edhe obligimet përgjegjësitë tona dhe në këtë drejtim ne do të vazhdojmë në fazën që vjen të konsolidimit të financave të komunës dhe unë besoj që shpejt komunet e Tetovës do të jetë e konsoliduar dhe do të mund të realizoj projektet cilat janë të mirë të qytetarëve.